sa shqetësues është ky dokument i paraqitur nga presidenca çeka? Ajo që duhet analizuar dhe duhet parë si fillim është jo vetëm shqetësimi që ka propozimi i presidentës çeke, po në përgjithësi duhet analizuar shkaqjet, arsyet se pse vjen ky propozim në fund të fundit. Dhe besoj se janë disa arsye, të cilat lidhen ashtu siç paraqiten edhe në dokument, lidhen me emigrimin i cili ka lidhje me shetas të huaj të që kalojnë nëpërmjet territorit shqiptar dhe serb në rastin konkret, nëse flitet me që flitet për këto dy shtete të cilat kanë problematika të theksuara. Dhe së dyti është dhe emigrimi ose largimi i popullatës së vet këtyre vendeve. Në, kështu që shtrihet në dy rafshe se cili është, për cila është problematika në lidhje me shqecimet që ngrë jo vetëm presidenta çeke, po e gjithë beja. E gjithë beja dhe kryesisht vendet të cilat janë kufitare me pjesët ose me shtetet të cilat nuk janë pjesë e bashkimit evropian, ose me shtetet të cilat janë në rrugëtimin e tyre drejt bashkimit evropian, si që janë kryesisht vendet e Balkanit perëndimor. Në këtë kontekst, do thoja që i gjithë diskutimi shtrihet momentalisht në aspektin e retorikës dhe të presionit, do thoshja, nga bashkimi evropian kundrejt tyre këtij vendi. Zyrtar në tavolinë. Sigurisht që ekziston një propozim dhe kalimi nga propozimi në akte konkrete, ashtu si që kemi diskutuar shpesher, jo në lidhje me këtë temë konkrete, po me temat të tjera, edhe së bashku në studio, në bashkimin Europian do kohë të gjatë dhe kalon në struktura dhe mekanizma të veçanta për të marrë vendime.